Familja Gashi nga Slovia e Lipjanit kërkon ndihmë për djalin e vetëm Gentritin, i cili siç thon familjarët ka probleme me njërin sy. Ata thonë se Gentriti i ka pasur edhe disa intervenime të mëhershme, mirë po prapoj në vëjitet një i tillë. Kryefamiliari Ismeti thotë se nuk është i aftë për punë derisa jetojnë vetëm nga një ndihmë sociale. Pra 4 muaj e kena pas. Ka pas evicion sy djali. Nuk ka pas sukses. Edhe kësi hunë në kanë thirë, dhe këta këmë pa pritëm e këmë më ka ardhë. Apeli ju nërtë kërtë nërse ju kësha lutë më nëndimu. Edhe kësi hunë. Po, batë me që edhe një herë, pithëm syne, ka një herë i nëmë, pëmë dhe më thashupe, nëmë nështë i bohën përë, që zbohën, shka me bohën. Familjarët thonë se shuma që duhet për ta operuar djalin e tyre është 4.500 euro, të cilën nuk mund të ambulojnë.